Në ndërkohë, Arnor, para se të ndohemi nga kjo pjesë, desertin apo kadaifin që e përdorin për desert. Gjithmonë duhet kemi kujdes që ngjyrën ta mbajmë kështu ngjyrë ari, sepse e mbetet shija më e mirë apo varësisht prej recetës? Po, jo, është më rëndësi që ngjyra të mbetet kjo ngjyrë e artë, jo shumë errët, por jo edhe e papjekur. Mirë po kjo ngjyrë e artë dhe po ashtu edhe një lugë gjellë sheqer jep një aromë të karamelizuar, sepse e bën pak më ndryshe dhe nuk mendoj që ngjyra duhet të jetë më errët sepse kalon tek shija e hidhur pak apo e djegur, kështu që kaq është mjaftueshëm. Kaq është mjaftueshëm. Unë zakonisht i provoj recetat, kjo e nxehtë ti po thonë nuk ka, po ndoshta dështë pak edhe festeka apo arra. A dështojmë festeka, nuk s'pam blem me provu. Arnor, unë kam këto profesion, dhe me tha këtë pjesën me i testu edhe me dha note. E kam kuptu, sepse nuk është hera e parë. Gjithmonë që unë shqyr që realisht edhe ti ke qenë te unë. Kështu që unë kam provu gatimet tuaja edhe ka qenë një ndër recetat më të shishme që kemi provu. Realisht ka qenë edhe receta e vjerës. Po, edhe ajo ka qenë. Vjera nga ona Gjakovës është vjera dhe ata kanë receta shumë. Për që ata dhe të pyta që Dugagjini, vendosja dhe festekun, Dugagjini kanë receta shumë të veçanta. Nëse zgabojnë në kuzhinën tonë dhe kur kam qenë mysafir, kam gatu këtë gjellën me patate, si e kishte emrin. Nuk më me jo, me patate, po nuk e mbaj men, ndoshta e këmba turlitove me domate. Turlitova ka qenë. Po, se po haraj. Okej, kjo nuk konsumohet e nxehtë, sepse është goxha e nxehtë momentalisht, por kështu duket tekstura, do me thonë kadaif, pjesa poshtë, në shiste, pjesa e mesme kadaif dhe dekori dredhz me fistek. Dhe pa tjetër që do të mja dha notën, s'lejohet ndryshe me dalë. Po pra, gjithmonë këto e reagimet që unë e preste të receta gjithmonë edhe në shtëpi. Fantastike. Fillojmë të darkojmë apo diçka dhe jo, këqyr tyrat njerëzve. Bekimi thotë, mami po pret reagimin. A e kikë, të ka hi tash edhe në profesion, kjo. Për të i shiku, tash, kur t'i nalim kamerat të këqyrim reagimin e kamermanave, se edhe këta janë... Pa tjetër, për bashkë i kisha gjiru edhe këta. A e gjiroj me telefon këta. Arnor, faleminderit shumë për këtë recet. Unë shpresoj shumë që të spishten shumë shpejt ki marrë me gatu, sepse është, unë besoj edhe shikus të dojnë, po përsaren, ekstra përsaren. Me shumë kënaqësi. Përgatitja e të spishës nuk është që të marrë shumë kohë, mirë ato procedura e tjera, pjekje dhe ajo përtithja e shërbetit, sepse me shumë kënaqësi sot do kisha përgatitur të spishën për të spishtë në shijet e tua. Mirë, po prapë se prapë edhe ky desert i lehtë i thjesht besoj që do pëlqejë. Absolutisht, që po provojnë të shtëpia sepse ka një shije fantastike dhe nuk po dallohet sheqeri sepse është vetëm një lugë sheqer, kështu që bravo tamam për shijen time. Shumë faleminderit që çdo herë ke qenë mikja e familja jone dhe mikja ime. Kështu që të mirëpres prapë dhe do shihemi me receta tjera. E ata që po na ndjekin recetat e Arnorës, të gjitha i gjeni në faqen Kuzhina Arnorës. Faleminderit. Ishte kënaqësi për mua dhe mendoj që asnjëherë nuk do mund të them jo kur më fton Sara. Faleminderit. Por gjithmonë me një recetë më ndryshe. Absolutisht, gjithmonë do të testojmë të gjitha shijet.